Ndërkohë që të gjithë jemi në pritje të startimit të sezonit të ri të Fortnite, i cili sinqerisht na ka mërzitur sepse është hera e dytë që shtyhet nga ana e Fortnite. Lojtarët e Fortnite mes abdurit kanë gjetur kohën për të ankuar lidhur me diçka të re. Sipas tyre ka një problem lidhur me kozjatën e sezoneve. Duke bërë një llogaritje në fakt, sezoni i parë zgjat diku tek 50 ditë, ndërkohë që sezoni i dytë ka zgjatur diku tek 120 ditë. Tani duke marrë parasysh që lojtarët e Fortnite janë lojtarët më aktiv online, sigurisht kjo gjë bën që lojën dhe sezonet dhe hartat ato t'i eksplorojnë në mënyrë shumë të shpejtë dhe t'i mbyllin ato shumë shpejt. Kështu që për lojtarët e Fortnite sigurisht është një gjë shumë e mrzitshme që një sezon i caktuar të zgjasë kaq shumë. Gjithsesi, ne sot duam të dimë mendimin tuaj, sa mendoni ju që duhet të zgjasë një sezon i Fortnite? Ne komentojmë.